3-0 me shën kolin, ndërkohë që skuadra Vllaznia ka mposhtur Vorën me rezultatin tenistik 6-1 në takimin e breshëm për javën e 17, dhe të sjellë të shtunën për Sportdash si drejt për drejt nga lidera të televizionit shqiptar në kanalin RTS Sport. Arsit Kruja hapi serinë e goleve për Vllaznin duke realizuar pas vetëm 5 minutash lojë. Ishta kërkon goditjen e gjend maksimumin dhe u pas është Arsit Kruja realizon Vllaznia minuta e 5. Po Shkodrana duhet të presin deri në fund të pjesës së parë për të gjetur golin e dytë me Ardit Krymin. Lëm për te Krymi goditja dhe rrihet përfundon 2-0. Pjesa e dytë nis me një tjetër gol të Shkodranëve të shënuar në minutën e 48 nga Arsen Hajdari. Topi tek Junior Hajdari 3-0, spektakolar goli. Detyra e Vllaznisë bëhet më lehtë në minuten e 54. Kur Dele Alisi ndëshkohet me karton të kuq, duke lënë Vorën me 10 lojtar. 8 minuta më pas Rodriguez gjen golin e katërt të Vllaznisë. E dytë atje ku largon mbrojtja përmbetet aty Junior. Spektakolar goli 4-0. Në 11 minutat e fundit do të vinte dy golat e tjerë të kuqe blue me Anta Ezimakës, i cili realizon fillimisht në minutën e 79. Gjithë i kena parabola e tij dhe 5-0. 4 minuta më pas Ezimaka firmos dy golçin e tij në këtë ndeshje. Simi më pas kjo goditje Kuka i kena që lojë vazhdon dhe 6-0. Por Vora do të gjejë si të qoftë një gol ngushëllimi në minutën e parë shtesë të ndeshjes. Myslymi. Topi shkon në drejtim portës e ka ardhur goli. Fantastik. Vllaznia fiton kështu 6-1 dhe përfiton më së miri nga humbja minimale e Erzenit në fushën e Shënkollit, duke u shkëputur me plot 10 pikë në krye të renditjes së grupit A të kategorisë së parë. Në takimet e tjera të këtij grupi u arritën rezultatet Burrelli Veliçiku i Koplikut 5-2, Korabi Dinamo 1-0 dhe Iliria Fushkruës Beslidhja 0-0. Ndërkaq në grupin B, 3 ndeshjet e luajtura të shtunën dhanë rezultatet Apollonia Oriku 0-1, Elbasani Pogadeci 1-1 dhe Turbina e Sollikut Egnatia Rogozhinës 1-2. Dy takimet e fundit të këtij grupi luhen të dielën dhe Bylisi pret në ballë Shtomorrin, kurse Besa është mysafire në Lushnjë për të përballur me skuadrën vendase në ndeshjen që do të sillet për Sportdash si drejt për drejt nga lidera të televizionit shqiptar duke nisur nga ora 14.